grumbullimi më i madh i trupave që nga aneksimi i palishëm i Rusisë i gadishut Ukrainës të Krimes në vitin 2014 ka alarmuar udhëheqësit në Kiev dhe në Perëndim, përfshirë presidentin amerikan Joe Biden. The president voiced our concerns over the sudden Presidenti shprehu shqetësimet tona në lidhje me kërcënimin e papritur të rritjes së pranisë së ushtrisë ruse dhe rritjen e agresionit në kufirin e Ukrainës dhe i bëri thirrje Rusisë për të ulur tensionet, tha zonja Psaki. Pas takimit me aleatët e NATO-s në Bruksel, sekretari i mbrojtjes Lloyd Austin tha se Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të ofrojnë Ukrainës mbështetje materiale për të mbrojtur integritetin e saj territorial dhe i bëri thirrje Rusisë të ndërpres provokimet e saj. The national security architecture our team will always present our president with a range of options. Arkitektura e sigurisë kombëtare ose ekipi gjithmonë do t'i paraqesë presidentit ton një sër opsionesh që janë të përqendruara në përdorimin e të gjitha elementëve të fuqisë kombëtare që kemi në dispozicion, kur shqiptojnë opsionet që do t'i paraqesim presidentit, tha sekretari Austin. Separatistët e mbështetur nga Rusia dhe forcat ukrainase kanë luftuar në Ukrainën lindore që nga viti 2014. Më shumë se 14.000 njerëz kanë vdekur në konflikt. Rusia thot se dërgoi trupa në kufit e saj perëndimor për stërvitje trajnimi në përgjigje të veprimeve kërcënuese të NATO-s. Mes përshkallëzimit, presidenti Biden ofroi të mbajë një samit në muajt e ardhshëm me presidentin rus Vladimir Putin. Eksperti për Rusinë në Universitetin Katolik Michael Kimmich i tha zërit të Amerikës se ai mendon se ky është një veprim i mençur. Pra për të sinjalizuar angazhimin amerikan, vendosmërinë dhe se nuk do të ketë asnjë lëshim, ose që Shtetet e Bashkuara po i afrohen kësaj nga një pozicion dobësie, por në të njëjtën kohë janë të gatshëm të flasin dhe të negociojnë në masën që këto dy vende munden, tha zoti Kimmich. Disa ligjvënës amerikan janë shprehur të alarmuar se Rusia mund të përgatitet të pushtojë Ukrainën. I think we also ought to look at other things we can do. Mendoj se duhet të shohim edhe gjëra të tjera që mund të bëjmë për t'ia bërë të qartë Putinit se jemi të shqetësuar për veprimet e tyre. Kjo është arsyeja pse un kam mbështetur sanksionin ndaj gazsjellësit Nord Stream 2, i cili do të kishte një ndikim dramatik në Ukrainë. Un mendoj se duhet të përpiqemi ta mbyllim atë në çdo mënyrë të mundshme, tha senatorja Shahin. Kritikët e Nord Stream 2 thonë se tubacioni pothuajse i përfunduar i gazit natyror nga Rusia në Gjermani është një projekt gjeopolitik i Rusisë që kërcënon sigurinë energjetike të Evropës dhe Ukrainës. Gjermania e shikon tubacionin si një sipërmarrje tregtare.